Tema trafikimit përmesje teme dramatike të skenuar nga shkolla Leonik Tomeo, kanë sjellë parashikuesve të shumtë një temë aktuale dhe të dhimbshme, atë të mashtrimit të trejeve nga trinj trafikant për të hedhur më pas në trotuarët e Perëndimit duke shfrytzuar si prostituta. E ti, atë që i bëtë gjullit, që ke marrë vesh për gjullit ti? E kushti pak të fjallje? Po prof se hap gojt, që atë bojt, ta presë shuën e të lëve me të gjithë jetën. Hajde tani, në vizë se do të qikim. Kjo temë realizuar nëpërmjet Forum Teatr mbi antitrafikimin e qenieve njerëzore është organizuar nga CSDC-ja Durrës, mbështetur në iniciativën të rinj si edukator në parandalimin e trafikimit të qenieve njerëzore. Në muajin prill-maj, drejtoria e CSDC-s Miriam Reçi thotë se janë zhvilluar në shkollat e mesme Gjergj Kastrioti, Leonik Tomeo dhe në Infrashni sesioni informimi me nxënës dhe mësues për aplikacionin Raporto dhe Shpëto. Reçi flet njëkohësisht edhe mbi temën e trajtuar dhe diapazonin edukativ që duhet të ketë ajo në shoqërinë tonë. Me cilësinë e një pjesëtarje të kratit, Komitetit Antitrafik Rajonal në Durrës, e kemi organizuar këtë aktivitet për sensibilizimin e më tepër të rinjve, lidhur me fenomenet negative të trafikimit, shkaqjet dhe pasojat e tij, duke konsideruar që Shqipëria i ka të gjithë mjetet teknologjike për ta parandaluar ose limituar problemin e trafikimit, jo vetëm për rehabilitimin e viktimave të trafikimit që ne jemi njerëzore, por edhe për të limituar potencialin, mundësitë që njerëzit të trafikojnë. Aktivitetet kanë qenë të fokusuar në tre shkolla të mesme të qytetit të Durrësit, Nain Frashri, Leonik Tomeu dhe Gjergj Kastrioti, ndërsa grupi artistik i shkollës Leonik Tomeu është duke realizuar sot forumin teatr me këtë fokus, pra të rit si parandalues të fenomenit negativ të antitrafikimit. Me këtë ne synojmë që më tepër shoqëria civile të ndërgjegjësoj bashkërisht me institucionet më shumë brezat e të rinjve, po jo vetëm, lidhur me këtë fenomen negativ që të mos jetë pjesë e shoqërisë tonë të ardhmen. Problemi i trafikimit të qenieve njerëzore është një problem mjaft i mprehtë për shoqërinë tonë, që vazhdon të shqetësojë këtë shoqëri si një plagë tepër akute dhe që kërkon mobilizim të gjitha qelizave të shoqërisë për edukimin dhe ndërgjegjësimin e brezit të ri mbi pasojat e rënda që sjell.